Spune aia mea, da? Milandre, Dini! Bună ziua, sush mi-a nis. Oh my god, s-a bun. O spune o stereolapsi. Tu bërë prezent zë. Tu bërë prezent zë. Vetëm emri. Vetëm emri. O Alba, nëm një stereolaps tjetër. Ok. O Alba, që ti ka. Këtë da ka da, se një urë. Që kishë kërë e gëllat? Ore, nuk... Një bukë se nga umëra. Fyë e? Nuk, me e e të më tonë. Nuk, me e. Shumë. Ti fej. O fej o thyje, si që shkubi, pa? Thyje, më thanë. Sak. Thyje, regullat e Big Brother. Që t'ja një. Brother, brother. Ska që vazhdo? Pa, shkrimit fort e kam. Ti se në shkubi, mi ka bo tjertë. Big Brother. Vesh Big Brother. Bëm. Okej. Se s'kena kome që u krejt VIP po soba. VIP zut me shruqa? Jo, no, no, no. Po, edhe vi... Thash në shta. Ua. Ku mu pindur. Lejmi dora. Pi shkollës... Lejmi dora. Pi shkollës në kena shku e laj mal. Që rëzëm në shtoj, ba? Një, dy, tre. Një, dy, tre, po s'ki ho. Që s'ki ko. O me kua? Një orë. Një orë. Një orë. A du të thuj e dolim? Ja dolim. Spesoj. O, valla, unë e ju. Po durëm të bra. Asë unë zgusoj, se unë e shumë të unë i kam të qarë atë duart. Më thëmë, shtu është një i në fund dhe shtu një S. A shkuj S? Thyej. Thyej. Qka shkjo? Në nërre? Thy, e, i. Shkruj me numër, valla. A, thyej. A ban të nga me shkru me numër? Po mëre. Që me logaritë, mëse pas ata nevoj me logaritë. Po dhe, me një për fillimit. Sashtë, në, sashtë. Po, që më të shkru, vëllë. Kukuzë. Pra në vesë shtatë. E, këtë jetë unë dhe të mështë. Unë a stresi bunë. Unë të dhejtë një. Ani, okej. A, në më në paske bunë. Ti o zëmë? Ani, okej. Unë e njështë të dytë. Në ata që kryshin tjeste, në tani unë e kryta. Qasim, pas ko dënim për të sësëm tanë, për ata që se përfundojnë. Falë, olë bërë shmë e të rizë. Shka ko? Musë t'ja shkruj në mërë. Shka ko? Qala s'ko naj dënim. Në besaj. Ja, veç për dhe. 600 e... Ma, veç për dhe. Shkruj, jesh më s'fërë. Edhe, dhe gjeni s'më ljo, loj dorë. Më së vëdhe, më së vëdhe në jam. O, s'por. Që të full me telefon. Shon është. Ja, ja, shumë. 60, okej. Le ta këshin leon 300. Ose vesh ka një foqe. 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 Një zatë, një kohë vesh një foqe. Unë besoj që më rëmësi është një orë. Në shtu, rresht, okej. Po dhe në atjet me hongër. Gjithë këna thuj dhe regullë. Uita, kësë, tani. E, Linda, të ka pi dora më të... I kom dy atë une. O, lëmë i kërë. Edhe unë. Amë që akolo me shkërë një, e në të kështë. Ja, ti e bërë së të rënjë, atësë, së të rënjë. E, pak. Lady, shpëtove. Edhe Bricky. Edhe Lady.